njësërë të përsërit të kanalim. Unë jam Ledina për të gjithë ju që nuk me njihni. Sot do të kemi një vlog, por kryesisht do të kemi supermarket haul. Tani do të shkoj në supermarket dhe do t'ju tregoj edhe çdo gjë që do bëj unë. Vazhdoni më ndihni. Kam dalë me Endrin edhe me Sian. Dhe të pak e vështirë të blesh ushqime me Sian, por s'kemi të farë bëjt. Edhe do t'i përshtatemi situatës. I've been feeling this way for far too long. And now you're gone. Took me away from all of my fears. Tani do presim edhe 6 minuta për autobusin tjetër. Mirëmëngjesi, tani është ora 6 edhe si ja ngrit si gjithmonë edhe vetëm ajo që mund të më zionte shumë qejt dhe lumtur ishte të vendosja edhe pak muzikë në sfond për të filluar për të bërë punët edhe për të filluar një ditë sa më të qejt dhe të ndihem e lumtur dhe plot aktivitet gjatë ditës. Tani do filloj të bëj punët edhe do dalim xhira. Unë në bëra gati edhe tani do t'ju tregoj supermarket haulin, pasi dje nuk isha shumë mundësi t'ja u tregoja. Edhe tani do t'ju tregoj edhe pak outfitin tim për sot. Është një xhaket, bluzë e shkurtër që është me të shkurtra, edhe këto pantallonat që janë të derdhëna, edhe atletet ngjyra e. Tani do t'ju tregoj supermarketin edhe do dalim xhiro, do shkoj tek të përdorurat, do shkoj në një dyqan tjetër, pasi më duhen disa gjëra të vogla edhe do shkoj t'i marr sot bashkë me ju. Hajde t'ju marr pak me vete. Fillojmë me produktin e parë. Kam bërë sanduiç. Pasi i voj Indri të buku për në mëngjes edhe të marrim me vete. Ishin kushtonin 1.5 korona, i bje 150 lek një copë. Gjera bukë, që është për tostë. Nuk është se e përdorim shumë bukën, por bleva një nga këto që janë pite, këtë për pite. Mora një petë, dhe me këtë mund të bëjë shumë bërek një tjatë dhe bëhet super e mirë. Do t'ja të regoj ku të bëjë vlogën tjetër në është, ku të bëjë. Mora panë për makaronat, salam për që u hap. Mora këtoja, është patate, salat patate, është 1 kg dhe kushton të 4 euro dhe është ndërtuar me irza dhe me
Nuk e di me duket se me majonez, nuk e di me çfarë është ndërtuar dhe ka një shije super të veçantë. Ndërkohë, kam bler edhe këto tom peshku për të bërë makarona me tom peshku, do dali vërtet të mira, pasi kam bërë shumë shpesh. Morëm një me djathë. Djathi është me shije me domate edhe mora këtë djathë në kësaj radhe pasi erën e parë isha marrë me një shije të përzierë dhe vinte si e thartë, nuk ishte e mirë. Edhe tani këtë radhe mora këtë dhe këtë e di që është e mirë, se kisha marrë edhe më parë. Morëm kajsi të thata, këto t'i përdorë me dritra edhe të shtje dhe kështu. Morëm një me amitë, me fruta të ndryshme. Mori këtë sija se e dinte që ishte për vete, është me qumësht dhe çokoladë, por nuk e pëlqevi. E mora këtë sija. Morëm 3 copë nga këto që janë sultjash me lulë shtrydhje, pasi e ndrika i hanë mëngjes para se t'i kinë punë, që ta mbajnë. Mori këtë sija që e hapi njëse në të duron të edot, kos frutash. Me shije banane, pishkë edhe lulu shtrydhje. Kam edhe këtë, morëm qumësht edhe kos. Tani, të gjitha ushqimet që kam marrë unë, erdhi kur isha erën e kaluar, ushqimet ishin shumë lire. Tani janë shtrenjtuar. Erën e parë, kosi ka qenë 1 euro e 20 cent. Tani është bërë 1 euro e 25 cent. Gjithashtu edhe në qumështi. Edhe janë shtrenjtuar që të shtuhet. Herën e parë vaj ishte 3 euro e 60 cent edhe ishte 2 kilshi, kurse kësaj radhe vaj ishte bërë 5 euro e 60 cent 2 kg. Do më thënë, është fiksa në Shqipëri, po mirë, këtu është rroga shumë ndryshe edhe hajtë seble. Po Shqipëri është 3.000 kila. Shumë keqë këtë vaj, nuk e di pse është rritur ka shumë. Edhe mjeli është rritur ka gjatë. Mora 1 kile pjeshka. Gjithashtu edhe 1 kile mandarina. Edhe dardë. Morëm banane, 1 euro e 300 kilja dhe më parë neve mërnim një qese të madhe plot për në prishëshin, nuk është se i konsumon në shumë, kurse kësaj radhe morëm vetëm disa. Morëm mollë, që janë mollë të i fshati, por nuk e di, ishte 1 euro këto kilja. Mora 2 qese, pasi hajë. Mora 2 ftojnë, një pako lulu shtrydhje, por që u hangrën që në momenti që i blevë në supermarketi, pasi si a i ka shumë fiksi. Morëm edhe rush. Rushi ishte 3 euro kilja. Ndërsa kjo në tas kushtonte 1 euro, një e këtjë. Ndoshta më base nga që ka kaluar koha, edhe mund të prishet, nuk e di. Duket shumë i berë dhe neve sërse në rëjnë gjërat për shumë kohë, maksimum i një avë janë bërruar gjitha. Tani do filloj tik perimet. Mora kërpudha, unë kërpudhat i marrë gjithmonë me kile, pasi janë më të shishme, nuk e di pse. Edhe kushtojnë më mirë në çmim se sa ato që janë të paketuara. Morëm domate. Domatit. Mora 2 të këtila. Mora 2 si këto. Edhe në të gjitha supermarketet e mundshme që kemi shkuar, kanë kushtuar 7 euro 1 kile domate. Dhe neve kemi vajtur në një supermarket që është arab, dhe ati gjithmonë ushqimet janë më lirë, edhe frutat e perimet, kurse ushqimet këshu kryesore nuk janë të lira, janë një çmim. Edhe atje ishin domate 3 euro e gjysëm, do me thënë gjysma e çmimit. Ndoshta nga që supermarketit e mëdhaja, kur ju kalon pak koha edhe i qënë në këto supermarketit e tjera, arabe, nuk e di, por qënë si ka kjo kur më mund t'i marrë me këtë çmim.
Morëm kastravec. Kastraveci ishte 2 kastraveca si këto, ishin 1 euro e gjysëm. Morëm speca, morëm 1 kile, po tani nga që kam hapur këtu tek frigoriferi edhe s'kam si t'i marr. Morëm 2 avokado, 2 avokado ishin 1 euro e gjysëm. Morëm edhe mashurka për të bërë një tavë të shishme me perime, do del shumë e mirë. Dhe unë e kam shumë qef. Edhe 3 tufka si këto me qepë dhe njoma. E 3 tufka ishte 1 euro. Kjo ishte shumë mirë, janë lehtë ti merita. Kaq për sa i përket edhe perimeve. Morëm edhe një bikerin të madhe me vejsë. Edhe tani do fillojmë me gjëra ngrira. Një pako me kofsh. 1 kg. Nuk mora shumë, pasi nuk është se më pëlqen se më janë shpifur nga Shqipëria. Do blini mish, por nga që shkuam shumë vonë, ishte ora rreth 7, edhe ajo ishte edhe e mbyllur. Brenda supermarket ka nga këto që shesin mish, edhe shesin nga të gjitha llojet, edhe janë shumë të mirë dhe janë më lirë se në Shqipëri. Do të thënë 1 kg mish prej lope, atje kushton 4 euro. 4 euro, 3 euro e gjysëm, varet në varësi si do ta marrësh mishin. Edhe ja vlen, edhe nuk do të merja kofshë shumë, ka që nuk është se më bëjt. Do me thënë në më kam pëlqyer shumë më parë, por që kur isha në Shqipëri, më shpizën. Marrë një pako me këto perimet e ngrira, që janë bizele, misra edhe spejta. Janë shumë të mirë kur bën gjillën me patate, pasi japin një shije shumë të mirë edhe me të vërtit gjillët me gjillët ka nevojë për perime. Edhe kjo është një zgjidhje e duhur. Mora patate. Patatet janë në të vira vetë dhe janë gati për të skuqur. I marr këshu pasi janë shumë me thjeshtë derisa të grishet dhe të qirosh, sepse nuk ja vlen të besh kur janë të gatshme. Do të thënë më lirë është të jenë të gati këshu ti blesh, sesa ti blesh patatet siç është. Kështu që nuk i heq shumë të rëndë patatet. Morëm edhe e fundit. Jo, nuk është e fundit, sa harrova kemi e shumë gjëra tjetër. Morëm edhe këto pleta të pule, ishin shumë të shtrinjta. Ishte gati 8 euro 1 kile. 8 euro një e të tjilë. Dhe një e të tjilë ka vetëm 3 copë të mbëdhaja fileto pule. Por e mora sepse kam ndërmend të bëj një gatim shumë të veçantë. Edhe duheshe me pa tjetër fileta e pulës, kështu që s'mund të mungon të në ushime. Edhe e mora edhe një fileta pule. Kam edhe disa gjërat të tjera që do t'ja tregoj tani. Kam marrë 3 pako me makarona, por nga që kam gjetur aty lart edhe nuk po i arri për momentin, edhe po ju tregoj modelin se si i kam marrë. Kam marrë këtoja. Kam marrë këto të dyja dhe janë erza, erza për peshkun, fileta peshku, salmonin, çfarë peshku që ju mund të keni dhe për të gatuar dhe kanë një shije fantastike. Gjithashtu edhe kjo është për mishin, për biftek, për çfarë do lloj mishi, nuk është të thënë vetëm biftek, është për çfarë do lloj. Edhe mjafton të hidhësh këto erzat atje dhe do ta shihni se çfarë shije të veçantë të merr. Këto janë turke dhe nuk e dinë nëse mund t'i gjeni dot në Shqipëri, nuk e besoj. Por mund të gjeni të ngjashme, mund të gjeni figura të ngjashme si këto. Dhe janë vërtet shumë të mira nëse do t'i përdorni. Këto janë të preferuarat e mia. Janë petka. Petka të ndërtuara me vezë. Edhe i ja vlen shumë të blesh të këtilla, pasi mund t'i bësh në tavë me kofshë. Dhe dalin fantastike, fantastike, dalin shumë të mira. Ka një shije vërtet shumë të mirë. Dhe më pëlqejnë. Këto i përdor shumë. Tani le të fillojmë pak fare me gjërat e qefit. Ose harrova, kemi marrë edhe 5 kg oris. Super i madh. Unë orisin e blej gjithmonë kështu kokë gjatë, për arsye kërë nga la pitër shto e marrë po për gjatë pas ti bëhet pilafi nuk ditë që të them
ka një shije shumë të mirë. Pilafi bëhet kokra-kokra edhe nuk e di, do me thënë kur vajta në Shqipëri edhe do gatuaja një herë pilaf, edhe ishte vaj që është i vogël, kokër vogël edhe i trashë. Edhe e i bëra orizin nuk hashe, si balte. Edhe thashe, o zot, ku je më i oriz që kisha këtuja? Dhe ja, kur shkova në supermarket pastaj me mamin, vajta dhe ja zotha orizin dhe që nga e dit, mami merë oriz si që marrun, sepse del shumë e mirë. Është kokër gjatë. Keni parasysh. Tani le të fillojmë me gjërat e qefit. Shumë pak, pasti morëm fruta perime dhe nuk duhet të përdorim shumë gjëra qefi. Mora një medritra, kushtonte 3,50 €. Dhe më pëlqente, normali, tash e s'kisha. Mora 2 nga këto Ferrero për që i nga nga mesia. Mora nga këto sheqerkat dhe janë shumë të mira, ka në këtë gjë në si gjeli brënda dhe këto i jepni një shije shumë të mirë. Nuk e dija ka aty në ju. Këto janë disa kikirik, pistakjo, me erza. Morëm edhe një pakot mangë me fara, kushtonte 1,02 €. Më duket se mbaropa, më duket se këto ishin të gjitha ushqimet që blevëm, nuk e dim nëse do kem marrë në një gjë tjetër. Tani besojmë ja i kemi për pak kohë, sepse do blejmë edhe të tjera më vonë, dieta jo, pasi marrën shumë shpejt, edhe në fakt duhet që të më mungojnë edhe disa gjëra tjera normale se nuk plotësohen gjitha, por kryesorët i kam marrë. Edhe në që se do marrën të tjere, normalisht që do kemi supermarket hall tjetër. Tani do ha pak mëngjezin, sepse nuk kam ngren, akoma kam bërë punët, edhe kam bërë disa foto për në Instagram. Tani fillova të ingjezoj edhe pak videon, edhe tani do konsumoj pak mëngjezin, edhe do dalim të shkojmë tek të përdorurat. Tani dola për mora dhe disa qeset me plira që kisha në shpi, dalë që dalë. Si ja më ka ikur? Hodhëm edhe plehra, për qënë ka pak si fëtot të sot. Jam veshërovë si duket. Ja edhe si ja. Mëri një lullje për vete si ja. Do me si ja? Hajde ikim. Vetëm tren do të shikosh ti. Ko është shumë e bukur sot.
Por në qofë se dil të gdili, në qofë se rinë në ije, aha, shumë sot. We had our ups and downs, baby. Sometimes we were tight, and sometimes oceans apart. Gotta learn just how to move on without you. Hajde, se me lodhe. Shpeta. Shura njerë në këto dyqan vetë këshu, nuk e shtem këshemi në rinjë. Të një do shkaj të këtë përdorërat. Këtu duhet në gjitemi, dhe në gjitemi sa shkallës, ja. Sa rrugë e lotë shme. O, me zja, e sa të tjera kemi për të në gjitur. O, zëtë e këmë povim. Kjo është. Është në katin e parë dhe një katë në poshtë. Poshtë të këtë. Jo. Jo. Në më në kënd t'i blevëm, bas gjitha saj rrugë që bërëm, që ta dini jo, nuk e dini fare se që farë kemi ishur ne e dirë tani. Dhe t'ja tregu kur t'i shkën shpi. Shkallët. Tani po i kemi për në shpi, edhe jam shumë e lodhur. Si që më t'a shini edhe si janë shumë e lodhur, po si janë e mbajta unë në krah. Atjetik second hand nuk i pranonin 50 euro dhe 100 euro. I donin më poshtë se 50 euro. Hajde. Edhe unë kisha 50. Edhe më tha paguaj, ka shumë kafe. Dhe nuk e dija që ishte kjo gjë kështu. Mora pak si janë në krah. Sepse nuk ri, edhe forta e kësaj është se nuk kanon as karockat që t'i kipi. Qëse si që përjo thosha, nuk i pranonin 50 euro. Pas të i kam spitur ato shkallë që në gjitha. E kam në gjitur e shkësa shkallë të tjera, kam ajtur në supermarket, kam prishur lekët. Edhe jam gjitur për sëri atje, kam shkuar, i kam marrë gjerat, sepse i thasha sa i mbaj, se do viti marrë. Edhe shtyutem. E gjithë kjo rrugën këmë kapitesh. Kështu tani do shkojmë në shpitan dhe një gjë të gatuajmë se po vdes Uria. Mbarova. Erdhëm në fund. Oh, sa jam lodhur sot. Shumë. Oh, do të erdhëm në shpi, më në fund. Dhe ju tregoj pak çfarë kemi blerë. Marëm pazën për sija. Me këtë figurën këshu me kash. Ishte 1 euro. Ok, marëm një bluzë. Ishte shumë e duke sheta më në re. Pa përdorur e parë që marë në fakt atje. Por me këtë që shumë e to. Mangët, që detaj këshu. E bukur, diamente. Ishte 1 euro, por nuk e di sa e sigur të. Mora këta. Nuk e di për se, mora ndo shtë të ndeve në dekoj. Këtë këshu. Mori këtë sija. Kjo ishte 5 lek. 5 korona në në tanë. Lodur, s'ke që riben e donte. Se për zot i futëm në gazetë që mos ta pjeshtë. Mora këta, për në spukurim. Dhe kjo ishte vetëm 5 lek. Ma dha 5 lek, pasi nuk kishte etiketë të çmim, edhe ta du të jep kaq. Sa e bukur është për 5 lek. Për të shkosh në dyqane, ata nuk ta di të euro. Nuk e gjendot. Si atëron në rëmërë e saj. Morëm këtë, ishte për akullore, këtu do të 3, do me thënë 3 euro, por nuk është e morëm 3 euro, e morëm 1 euro, pasi është me kalovja jo, në të ditë se. Ti bëj disa akullore sijas në shpivej, që është më mirë. Të bëj me frita dhe. Ok, tani mora këtë vazën dhe ishte 1 euro. Shkëmë sa të bukur është.
Ta mbushesh me lule, del super. Këtë tek tritarja. Si me ndoni, është e pa gërvishtur fare, azje. Azje. Është e lehtë. Mora edhe këtë vazën tjetër. Edhe këtë, edhe kjo është një euro. Shumë e veçantë. Do shoh si mund t'i kombinojmë bashkë. Si po marr ti të cilë. Edhe një gjë e ka marrë dhe e ka marrë këtë vazo. E vogël. Kështu. Nuk e di se çfarë mund të fut këtu. Ndoshta bijut këto vathët varset se nuk kam ku i vendos. Edhe nuk i vendos këtu. Ndoshta mund ta lë pak të hapur kështu, nuk e di si mund ta lë, vetë vetë diçka këtu për zbukurinë. Të ta shoh. Ja, kjo ishte 5 lek. 5 lek. Të shumë të atë gjërave kanë qenë nga 5 lek. Edhe kështu tani do ngrihem edhe do bëj bukë. Bukë kam menduar të bëj sot. Tavë me mashurka, me perime, me kofshë. Edhe kështu, edhe të besoj si do bëhet e mrekullueshme tani, sidomos tani që më hajt, kush e di si do jetë bërë. Kush e di si do bëhet. Kush e di sa do më shijoj. Tani le të së pari do të ishte mirë të ndërroj rrobat, pas nuk mund të gatuaj do të kështu, edhe pastaj do filloj. Okej, jam shumë e lodhur. Duket. Më ka lodhur shumë kjo mistrec i vogël këtu, sepse gjatë gjithë ditës e kam mbajtur vetëm në krah. Gjithë atë rrugë vart 40 minuta. Për të ikur 40 minuta për të ikur. Imagjinoni. Skemë qërë bëjmë. E ka i ta. Plus që edhe na kemi që të dalim në njerë gjirë të shumë. Gjithë se si, këto ishë një gjërat. Këto janë gjërat që do marrë për të gatuar, do filloj ti bëj gati të gjitha edhe do t'i vendos tek tepsia. Edhe në pas do t'i fut tek furat të piqen. E ta vendos do bëj me patulxan, karot, speca, mashurka, këto gjërat e ngrira që ishin bizele, karot, spejc edhe misër, kërpudha edhe kofshët. Kofshët do t'i vej njërë të zinë, kurse mashurka do t'i vej njërë të skuqen, pas e do t'i hithatë. Rova bishtat mashurkave edhe do t'i vendos të skuqen. Të i pres edhe njerë në mes pas janë shumë të gjatha kështu edhe t'i vendos të skuqen. Vendosa edhe mashurkat këtu dhe do hedh të gjitha erëzat e mundshme. Kja është erëzëre që e bleva dje. Edhe pastaj futeni të pishit dhe të ndes pak sobë në 230 gradë që të kërën në mirë dhe e pak të rigonë. Do i hep piper të djegës të kush. Super mirë. Do i hep këtë shkala erëzat. Vajin edhe krypën. Ami
të vendosë edhe kofshët edhe direkt në fund. Kofshëta me dina. Okej. Dhe e hova. Okej, tani si e kërkon çokolata. Do ambu pas e çokolata. E bërë. Më thoni, a i kini edhe ju fëmijët tuaj kështu? Apo e kam vetëm unë? O si ja. Hajde shpejto. Stop. E nxora furrën edhe doli kështu. Ndërkohë do shkoj të vendos janë në gjumë edhe do konsumoj trekën. E furrës janë në gjumë edhe po bëja gati. Kjo është dreka ime tani.